Na thuaj, kush jeti? Më quhen Baltazar. Vi nga toka e Nubis, dhe po ndjek të njëjtin yll si ju. Edhe ti? Po, edhe unë. Që të tre po ndjekim pas të njëjtin yll. Kam dy ditë që po ju pres në këtë vend. O, unë jam Melkiori. Melkior do të thotë mbret i dritës, apo jo? Po, afërsisht e këtë drejtë. Mbret i dritës? Ha, tani po kuptoj se ç'po ndodh. Unë jam Gasperi. Gëzohem, Gasper. I nderuar. Do të thot birit të gjitha yllësive.